Mirë se erdhët, jeton edhe darsej, rëndom, jetonin sare kemi pas në studio, kemi pas të ullun në anën tënde, darsej. E ndroj mund. Komfort zonën, ma kini prish, e që të mpe komfort zonës. Ashtu ka rastin se kemi qenë nga dy, këta kësaj heri janë rumanën. Mirë se erdhët, falim dirë, të vlerësoj shumë kohën tuaj edhe vullnetin e dëshirën tuaj për të kontribunën i tim. Shëtë mund të ashtë me qenë emisionin tuaj dhe me dhe një kontribut sa do të vogëlë. Roblox, dar se e ndove një hulumtim të cilin më mori kohë për ta lexu deri në fund, por ja vleti shumë, kuptova shumë çka për këtë hulumtim i cilin në qoftë se jo se cili prind ka me pas kohën edhe dëshirën me lexu dhe me analizu, ja këtu po e bojmë një thyerje themi të atij artikulli dhe atij hulumtimi me kuptu shumë mirë se pse fëmijët ton rrezikohen prej Roblox. Kështu për ata që s'kan kohë dhe mësu veç me swipe, dhe thëmë një statement veç sa për këta që s'kan kohë. Njerë fshie Robloxin, masin a vazhdo swipe, së problem. Swipe, sa du, fshie. Do me thonë, me ndonë që zgjedhja është me largu plëtsisht Robloxin. Nuk po mdo këtë që ka në këtë hapsin, ka mbet hapsin për kompromis me fminë, se për shambull i di arsëtimet e fminës, po unë nuk hi atje, i luj veç to, luj me shokë, edhe adin mundet si prind me ta thy zemër dhe me thonë po kësë spi bënd që ato, po jina ty folë prapë kureshtja e fëmis, një, ama edhe e dyta njëra që është ndërtume, ajo është me një kuriozitetin se kipë. Ata spjegojmë fakt se, po aluduem që shumë i capet din që ka është Robloxi, po me gjithatë mund kemi edhe prind që s'jen njëftum për Robloxi. Robloxi është portretizum fillim si platform edukative për fmi ose për kënda që do me mësu programim edhe mujtë me kriju lojna për mesajna edhe ka kriju atë farë komunitetin e vetë ku te shkën mësosh me punu me platformën e tyne, me ndërtu loj, e ndërtën lojnë edhe e qet lojnë që të farë marketplace tyne në hapsinë, në komunitetin e tyne. Mas na me kohë kam fillu me kriju format monetizimit, edhe që ajo është kujhve që ka filluaja me marrë vetën ma shumë e ma shumë mu bo ma e popularizume, së të mësë kur një fëmijë e thotë, hej, po në përmësha me bo një loj që tash, edhe me fillu me bo pare. Po pak e din që edhe kjo pjesa e child labor hinë këtu në loj se diku 70% të profiteve i nalë Robloxi. Më thonë, fmit jonë të punu për ta. Të punu, realisht, në fakt jonë të punu për kompanin. Prind jonë të shpenzu pare për me pagu lojnë në një fmis që e ka ndërtu, për me marrë diqka ekstra gjatë qasaj lojës. Po, në parim, edhe me pas qenë që kjo situata, kësha thonë, okej, hajtë, adin koke t'i djekë pak pare, diqka që si avlenë, dështëta, se bojmë shumë të madhe, po problemit që ndranë që si pas raportit, që është e bome prej Hindenburg Report, ajo ke prej një gazetarit dhe politikanit Amerikan që është punon në gazetari hullumtuse, e ka kriju vetaj këtë lej raporti, si ojo që është e bome. Edhe qka ka pa është përveç shumë problemeve tjera, sa e këshirë dhe për perspektive stock market,